Të nderuar shikues, jeni me emisionin Zëri i Ashkalinjeve, të cilin në tërësia kushtojmë veprës dhe aktivitetit të humanistit Berat Qerimi, i cili u ndon nga jeta në moshën 82 vjeçare. Berat Qerimi ishte një figurë shquar nga komuniteti Ashkali, i njohur për përkushtimin e tij të palodhur si aktivist, kontribues dhe themelues i shumë iniciativave. Në një akademi përkujtimore për punën dhe veprën e tij folën udhëheqës të partive të komunitetit dhe bashkëveprimtar të tij. Vdekja e tij u cilësua një humbje e madhe për ne dhe gjithë komunitetin në tërësi. Në moshën 82 vjeçare u ndon nga jeta humanisti Berat Qerimi. Ai ishte një figurë e shquar nga komuniteti Ashkali, i njohur për përkushtimin e tij të palodhur si aktivist, kontribues dhe themelues i shumë iniciativave në shërbim të komunitetit. Me vizionin dhe punën e tij të palëkundur, Berat Qerimi u bë një zë i fuqishëm për të drejtat, integrimin dhe përmirësimin e kushteve të jetesës për ashkalinjet dhe me gjërë. Ai nuk ishte vetëm një veprimtar, por edhe një urdhërrëfyes shpirtëror për shumë kënd. Si autor dhe mendimtar, ai solli ide dhe reflektime që frymëzuan breza të rinj të ndjekin rrugën e angazhimit qytetar dhe të mos dorëzohen përballë sfidave. Gjithmonë në vijën e parë të përpjekjeve për barazi, arsimim dhe zhvillim shoqëror, ai la pas një trashëgimi të çmuar që do të jetojnë gjatë në kujtesën kolektive. Për të nderuar jetën dhe veprën e tij, shumë pjesëtar të komunitetit, aktivistë dhe figura institucionale bën homazhe pranë arkivolit të tij, duke shprehur respektin dhe mirënjohjen për gjithçka që ai dha për të tjerët. Pas homazheve, u mbajt një akademi përkujtimore në nderim të jetës dhe veprës së Berat Qerimit, ku vlerësua kontributi i tij dhe kujtua puna që ai la. Berat Qerimi u lind në vitin 1944 në Dobrajë të Madhe në komunën e Lipjanit. Shkollën fillore e përfundoi në fshatin Magure, ndërsa arsimin e mesëm teknik e kreu në Prishtinë. Studimet e larta i vazhdoi në München të Gjermanisë, ku përfundoi shkollën e lartë teknologjike, duke ndërtuar kështu një bazë të qëndrueshme profesionale dhe intelektuale. Pas përfundimit të studimeve dhe në periudhat e vështira për Kosovën, ai u angazhua aktivisht në mbështetjen e çështjes kombëtare, duke kontribuar në organizimin dhe në funksionimin e fondit të 3%. Përmes këtij aktiviteti, ai mori pjesë në mbledhjen dhe administrimin e mjeteve financiare të diasporës shqiptare, të cilat shërbyen për përkrahjen e institucioneve dhe rezistencës së organizuar në Republikën e Kosovës. Ky kontribut ishte pjesë e një përpjekje të gjerë qytetare dhe kombëtare për të mbajtur gjallë funksionimin institucional dhe për të avancuar procesin e shtetëformimit të Kosovës në rrethana të vështira historike. Në këtë kuadër, ai ishte gjithashtu i angazhuar edhe në iniciativën Vendlindja Thret, duke luajtur rol të mobilizimit të diasporës dhe forcimin e lidhjes së saj me vendlindjen Kosovën tonë. Përmes këtij aktiviteti, ai kontriboi në koordinimin e mbështetjes materiale dhe organizative për Kosovën, duke ndihmuar në fuqizimin e solidaritetit kombëtar dhe në mbështetjen e proceseve që quan drejt konsolidimit institucional dhe shtetëformues. Në vitin 1999, pas luftës në Kosovë, ai ishte ndër iniciatorët kryesor të themelimit të Partisë Demokratike të Ashkalive të Kosovës, PDAK-n, të cilën e organizoi në Ferizaj. Në një periudhë të ndjeshme të rindërtimit politik dhe shoqëror të vendit,
Angazhimi i tij ishte më rëndësi të veçantë për krijimin e një platforme të strukturuar që do të përfaqësonte interesat e komunitetit Ashkali. Njëkohësisht, ai ishte edhe ndër kontribuesit në prezantimin dhe afirmimin e flamurit kombëtar të Ashkalive si simbol i identitetit, unitetit dhe përkatësisë së këtij komuniteti. Largimi i Berat-Qerimit është një humbje e pazavendësueshme në popullatën tonë. Ai, jo që ishte vetëm themeluesi i partisë tonë, ai ishte shtylla mbi të cilën u ngrit zëri politik dhe shpresa e komunitetit tonë. Baca Berat ishte njëri i fjalës, njëri i veprës. Ai ishte ndër të parët që beson se komuniteti Ashkali meriton përfaqësim, meriton dinjitet, meriton të ardhme më të mirë. Me guxim e përkushtim, me vizion, ai vurri themelet e PDAK-s, duke u bërë shtëpia politike dhe zëri i gjithë popullit Ashkali kudo që është. Nuk do të harrojmë kur momentin kur ai me krenari shpalosi flamurin kombëtar me të cilën edhe sot po del për kësaj bote. Ajo nuk ishte vetëm një ngjarje simbolike, ishte një mesazh i fuqishëm i identitetit, krenarisë dhe qëndresës sonë. Me këtë akt, ai me zemër të gjerësuar ja afroi komunitetit tonë emrin Ashkali. Viti 99 ka vëz dritën që e thash. Ka vëz dritën që nuk shuhet kur. Ka qenë udhërrëfys për komunitetin Ashkali. Më kujtohet vjeshta vitit 99, kur ka ardhur dhe është konsultuar me burra të Kosovës që këtij komuniteti do të më dhonë emrin. Do të më dhonë emrin, do të më dhonë edhe mbiemrin, që nuk është nal asnjëherë bashkë me kolegët e tij. Nuk është nal asnjëherë duke i dhënë emrin Partisë Demokratike të Ashkalive të Kosovës. Në vitin 99. Asnjëherë nuk është nal. Vepra e tina për Kosovë është vepër e madhe, është vepër që nuk mund të harrohet kur. Brez pas brezit, ne do ta kujtojmë veprën e tij dhe do ta çojmë amanetin e tij në vend. Vitin 2003 ja ka dhënë edhe mbiemrin e këtij komunitetit, duke u solidarizu me gjithë Ashkalit edhe duke e shpall flamurin tonë kombëtar. Ky është një mbiemër i komunitetit Ashkali. Në këtë akademi përkujtimore u theksua se Berat-Qerimi nuk ishte vetëm një emër, por një simbol i përkushtimit, qëndresës dhe guximit qytetar. Përmes veprës së tij, ai dha zë dhe formë identitetit tonë kombëtar të Ashkalive, duke punuar pa ndërprerje që komuniteti ynë të njihet dhe të respektohet dhe të ecë përpara dhe me dinjitet. Pra, Baca Berat ishte edhe njeri dijes dhe i penës. Me librat dhe shkrimet e tij, ai la pas një trashëgimi të çmuar për brezat që do të vinë. Ai kuptoi thellë se një popull që ruan historinë dhe identitetin e vet, ndërton një të ardhme të sigurt. Sot nuk po ndahemi vetëm nga një njeri, por nga një epokë tërë përkushtimi, nga një urtësi, dashuri për kombin ton Ashkali. Megjithatë, njerëz si Baca Berat nuk vdesin kurrë, ata jetojnë përmes veprës së tyre. Berat-Qerimi ishte autori i librit të Rënjet dhe i shumë veprave të tjera, përmes të cilave la gjurmë të pashlyeshme në mendimin dhe kulturën tonë. La shumë gjurmë të komuniteti jonë. Ta shëtutje, ne, përderi sa i ka shkru për komunitetin tonë, fëmijët tanë të cilët ne i kemi jo, do të shkrujnë për veprën dhe historinë e tina. Në kalon shumë argumente, shumë vepra që ne dhe vazhdojmë hapat e ti. Asë njëherë nuk të harrojmë. Shumë ka bërë për ne. Prej vitit 1998, hapat e parë kur ka fillu, para se të themelohet partia, deri me tani jemi kom bashkëpunëtor të bashkët. Kemi bashkëpunu shumë. Kemi komuniku për shumë tema. Unë me qëllim nuk e shkrujta një letër këtu. Se me fillu me shkru për ta, do të me shkru 300 fletë.
s'mjaftojnë. Por për veprën dhe jetën e tij do të më shkruaj shumë. Unë familjes vetë i thamë që do të krenohen me babën e vetë, që në dhe keni pas. Ka qenë një burr i qetë, një humanist i papar me një zemër të bardhë. Ku do që aje ka vlerësu se mund të ndihmojmë nuk ka pyet, po ka ndihmua aja, po me mishe me shok bashkë. Para plot 50 vjetëve, 49 vjetëve, ishim në tubim me do shok, e kem edhe një shok tonin këtu Shaban Dubovën, që ishte bashk aktivisti Beratit e unë edhe disa tjerë, morëm vendim se ta formojmë klubin Kosovar i Lindja. Minhen. Nuk ishte lehtë, ishte vështirë. I kishen klubet tjera, Macedone, Slovene, Serbe tonë. Po na dujme qenë Jugoslavë. Në një moment po e pysë në Hat Islamin, gazetarin tonë të ndërum. Thash në Hat, si me bon për burë, jem rrëth 4.000 shqiptarë në Minhen. Si me bon që t'jem pak më ta për umë. Valloj, thas, mund të thëmë kur gjo, po thirëm të honën se po flasë me Mahmutin, Mahmut Bakallin, generata jone, ka njoft. Dhe të thëmë, të tërgoj diçka, e thira, thëmë, ne ata ke mujtë me bisedua, tha po. Thamë, thuja ti idealit, veç për para, nëse ka nevoj vija dhe unë ati. Atër i kem sërngu forcat, me Shabanin, me shok tjerë, kem qenë klubi i parë i Kosovës 6 kufive të Jugosllavisë. Klubi i parë Kosovar i Lindja është quajtur. Për aktivitetet flasëm Berati, u zodh sekretar i klubit dhe ishte kryetar i seksionit muzikor. Se i kishim edhe do shok të përbashkët me Beratin që u merrshin edhe me instrumenta dhe si i tillë ka organizuar rreth 50 koncerte nëpër Gjermani. Axha Berat nuk ishte vetëm një familjar i dashur për ne. Ai ishte një njeri i përkushtuar, me zemër të madhe që gjithë jetën e tij ja kushtoi komunitetit të tij dhe vendit të tij. Ndarja nga jeta e Beratçerimit para disa ditësh është një humbje madhe për familjen, miqët dhe gjithë komunitetin, u tha në akademi dhe u theksua se do të vazhdojnë punën, aktivitetin dhe rrugën që ai e trasoi për brezat e ardhshëm. Të nderuar shikues, faleminderit për vëmendje, bashkë mirupafshim.